ka përfunduar me rezultate konkrete takimi i liderëve të katër partive më të mëdha politike e mbajtur në Shkup, një ditë para fillimit zyrtar të fushatës parazgjedhore në Maqedoni. Ky takim duhet të përfundojë me konkluzat të katër liderëve se si të pengohet përsëritja e incidenteve nga zgjedhjet e vitit të kaluar. Mirëpo kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare në opozitë Menduh Thaçi e ka lëshuar takimin në shenjë proteste me pretekst se gjyqësori nuk trajton në mënyrë të njëjtë aktivistët e kësaj partie dhe ata të Bashkimit Demokratik për Integrim që dyshojnë se kanë shkaktuar incidente në zgjedhjet e fundit parlamentare. Argumentet që nxorra përpara ishin se jo që nuk u shpejtu procedura e dënimit të aktivistëve të cilët kanë marrë pjesë në dëmtimin e procesit zgjedhor të zgjedhjeve parlamentare, por përkundrazi në mënyrë të organizuar të gjitha proceset gjyqësore që kanë të bëjnë me aktivistët e qeverisë janë shtyr mbi një muaj. Përfaqësuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim Xhevat Ademi ka refuzuar të komentoj punën e gjyqësorit, kurse akuzat e Thaçit i ka vlerësuar si shprehje të nervozizmit parazgjedhor. Ne si parti politike distancohemi nga logjika e imponimit të krizës brenda partijake në gjithë ambientin politik në shtet. Ne si parti politike distancohemi nga këto veprime ekscesive të cilet përcjellin mesazh të keq dhe nuk janë në radhë të parë në interesin e PDSH-s, nuk janë në radhë të parë në interesin e vetë leadershipit të asaj partie e cila po shihet që është në krizë të thellë. Si piknisje të fushatës parazgjedhore, BDI dhe PDSH kanë zgjedhur Gostivarin, kurse Demokracia e Re Manastirin. Për gjithsej 85 komunave sa ka në Maqedoni, në nivel lokal partijë shqiptare do të garojnë në 22, me gjasa reale për të fituar në 16-18 prej tyre. BDI, PDSH dhe DR janë paraqitur edhe me kandidat presidencial.